Shtë keqe tjetër, mund të bërë shqiptarve, për verset i përzarë shdo dit nga ky vend në vjetra me mira, dhe për djerë papagajt e tur në për televizion e për thënë se kan ikë dhe për para. Po mor zotri, bashkimet familjare e në bashkimet familjare, turpi atyre që i përmend, po azilet politike në azilet politike, dhe merë një shifë i statistikat, dhe nuk është heqja vizave e që i sëllë këto, jo, se vizat tuk ishin e 11-ën, nuk ishin as 12-ën, kur s'kisht as 2-300 shqiptarë që kishë gërku azil politik. Janë këto të këqia që birë mi shqiptarë, që i gjurë shqiptarë, gjdo javë, gjdo ditë, ti me bandën që qeverisë. Po ikin se pas ka fajnë Gjermania, po Suedia, po Franca, po Austria, po Britania e madhe, që të gjitha kanë 2-3 fishim të kërkesave për azil politik, po pse e ke qefti këte që ikin, ty të knaqë kjo, sepse ti ke frika njerëzit, ti ke homofobi, ti ke frika njerëzit, dhe thuhet largohen, absolutisht, të largohen sa më shumë shqiptarë, sepse u këndohet të zezë, po t'jesh i bindur që Egzodi është stadi para përfundimtar i kapitullimit total të një pushteti më antipopullor në 24 vitet e fundit që sollet me mashtrime gënjeshtra monstruoze.